Ky imazh që tregon arrestimin e Ramush Haradinajt në Francë mbeti në memorien e kosovarëve si një padrejtësi që u bë ndaj ish luftetarit të zonës së Dugagjinit. Me 4 janar të këtij viti, gjatë kontrollit të pasaportës së liderit të AK-s në pjesën franceze të aeroportit të Bazelit, u identifikua si person që ka flet arrest ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia. Autoritetet e Francës njoftuan ato të Kosovës se Haradinaj u arrestua e në vend filluan paknaqësit ndaj këtij veprimi. Veprimin e arsyetoi menjëherë ambasadori i Francës në Prishtinë, Didier Schabert. Nuk ka pas tjetër zgjidhje për policinë kufitare franceze përpas të arrestojnë Ramush Haradinaj dhe tani e gjithë kjo çështje është në duart e drejtësisë franceze. Gjyqtari i rastit është informuar për sensibilitetin e kësaj çështje, por ai duhet të marrë një vendim që bazohet në argumente legale. Më të prekurit nga arrestimi i ish kryeministrit kosovar u shprehen bashkëluftëtarët e tij të zonës së Dugagjinit. Në një betejë ku i kanë rrallë luftëtarët apo paramilitarët që kanë rrallë serb, ata i kanë paraqitur si viktima civile. Në mbrojtje të tij doli edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa. Aktet e ndalimit të zotit Haradinaj, por edhe të personaliteteve tjera në Kosovë, i konsiderojmë se janë akte të palejueshme, duke pasur parasysh edhe faktin se zoti Haradinaj e ka dëshmuar para drejtësisë ndërkombëtare në dy raste pafajsinë e tij. Paknaqësit për ndalimin e tij filluan të shprehen gjithandej Kosovës përmes protestave. Politikanët kosovar po e shihnin si politik veprimin e Serbisë. Po e fuqizon dhe forcon edhe luftën diplomatike dhe luftën në përgjithësi që përveç Serbia ka shqipë Republikës Kosovës. E mendoj që edhe kjo arrestim vjen si rezultat i kësaj. Reagimi për mbajtjen e Haradinajt në Francë i kaloi edhe kufit. I ashpër ishte kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili e fajsoi tribunalin e Hagës që nuk u mor me Serbinë, duke i dhënë mundësi që këta të fundit të kenë ndikim në vendimet për kosovarët. Ndërkohë ish prokurori i gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në ish Jugosllavi, Gjofre Nis, u shpreh se rasti Haradinaj është më shumë politik dhe vetëm përmes një presioni ndërkombëtar mund të lirohet lideri i AK-s. Veç kësaj, u tha se ky arrestim nuk ndihmon në normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Arrestimi i Haradinaj tregon sa i rëndësishëm është normalizimi i marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Dialogu duhet të vazhdojë. Ne u bëjmë thirrje palëve që të ruajnë qetësinë dhe të ushqejnë një klimë të favorshme për vazhdimin e dialogut. Çështje si ajo e Haradinajt nuk ndihmojnë klimën e favorshme për dialogun. Eurodeputetët shkuan edhe më larg, duke thënë se arrestimi i Haradinajt është në kundërshtim me vendimet e dhëna nga drejtësia ndërkombëtare. Në ndërkohë në Kosovë po mobilizoheshin që përmes argumenteve që kanë të ndihmojnë që Haradinaj të mos mbahej më në Francë. Për këtë u thirrë seancë jashtëzakonshme. Pos deklarimeve e shprehjes së paknaqësive nga shefat e grupeve parlamentare e kryeministri në seancën e 10 janarit, mori pjesë edhe ministri i drejtësisë, Dhurata Hoxha. Ajo ishte shprehur se kanë dërguar argumente juridike që faktojnë pafajsinë e Haradinajt. Ka dërguar edhe shkresën e tretë, me të cilën ka kërkuar lirimin e Ramush Haradinaj dhe refuzimin e çdo kërkese që mund të paraqitet nga Serbia për ekstradimin e tij. Po këtë ditë, pas seancës në kuvent, Haradinaj do të paraqitej në gjykatën e Kolmarit të Francës. Këtu gjyqtarët francezë do të dëgjojnë argumentet e mbrojtjes që kanë parashtruar ankesë kundër mbajtjes në paraburgim të ish kryeministrit kosovar në bazë të fletarestit të Serbisë. E pasi u peshuan argumentet, u vendos që Haradinaj të lirohet nga paraburgimi, por jo edhe të mund ta lëshoj Francën. Afro 20 vjet pas ngjarjeve që supozohet të ketë ndodhur, do të ishte e habitshme që Serbia të ketë prova apo fakte të reja, por këtë do ta shohim kur ajo të dërgoj kërkesën. Sido që të jetë, Serbia nuk është kompetente ta gjykoj Haradinajn. E vet Haradinaj me frëngjishtën e tij i tha gjyqtarit se i gjithë procesi është politik dhe se arrestimi i tij është shkelje e të drejtave të njeriut. Menjëherë pas seancës, Aleksandar Vučić, që atëherë ishte kryeministër i Serbisë, ftoi mbledhje të jashtëzakonshme të qeverisë. Në të, ministrja serbe e drejtësisë, Nela Kuburović, i tha shefit të saj se Parisit ja ka dorëzuar një akt akuzë të zgjeruar për ish komandantin e UÇK-s. Sipas saj, tashmë janë siguruar edhe 30 dëshmitar të rinj për krimet që i ngarkohen Haradinajt. Veliki broj svedoka koji su dali pismeno izjavu. Një numër i madh i dëshmitarve kanë dhënë deklarata me shkrim. Ka të tillë edhe që kanë statusin e dëshmitarve të mbrojtur, kështu që nuk mund t'i zbardhë emrat e tyre. Përderisa në Serbi po bëheshin deklaratat e ngjashme me to, kosovarët e mbledhur në një protestë të madhe në Prishtinë, thanë se është bërë mjaft me këto padrejtësi. Nuk jemi këtu për ta mbrojtur Ramush Haradinaj si luftëtar të lirisë, se ai këtë e ka mbrojtur më së miri para drejtësisë ndërkombëtare dy herë në gjykatën e Hagës.
Haradinaj nuk u ekstradua e as nuk u lejua të kthehet në Kosovë, e vendimin e saj gjykata e Kolmarit e shtyu për në ditën e 2 të marsit. E Haradinaj pas kësaj u deklarua se ka shpresë se do lirohet. Kriju i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, madje pati edhe një përgjigje për shtetin sërb. Po dëshirojnë me i vazhdu e ato praktikat dikoshme me ndërhyjnë në Kosovë. Unë e kam deklarua dhe vërtet besojnë atë që them, që përgjigjen që a kemi dhonë 98, 99, e do ta marrin gjithë. Edhe prej me edhe prej shqiptarve, nëse ishtin dur në Kosovë. I revoltuar me shtetin sërb, deklarat më të ashpër dha vëllau i ish kryeministrit, deputeti Daud Haradinaj. Munden më na fut në luft, asgjë tjetër. Unë nuk e di për të tjerët, por unë e di për vete se në rast të gabojnë dhe bëjnë kësi veprime, atëherë të bëhen gati për tema më serioze, kishte thënë Daud Haradinaj. Këtë morën si kërcënim në Serbi e mediat sërbe i dhanë po ashtu të njëjtin kuptim. Megjithatë, ditë më vonë subjekti politik ku bën pjesë Haradinaj qartësoi se ai u keq kuptua. Një ditë para seancës së radhës gjyqësore, për Klan Kosovën, optimizmi në lirimin e burrit të saj e kishte shprehur bashkëshortja e kreut e AK-s, Anita Haradinaj. Unë shpresoj shumë që Franca kësaj radhe do të veprojë drejt dhe Ramushi nesër do të lirohet, sepse nuk ka besoj që nuk ka bazë, deri tani nuk kanë sjell prova të reja diçka që do të na bëni neve që dyshojmë në vendim. Dy marsi e gjeti prap në ambientet e gjykatës franceze ish kryeministrin kosovar. Vendimin e drejt me marë fund këto procedura. Qa do të vendimi drejt? Me u refuzu kërkesha, me u përmbyll procesi. Aja as nuk u lirua e as nuk u ekstradua. Kjo përshkak se Serbia sipas gjykatës ka prezentuar dëshmi të reja dhe nevojitet ende ko për shqyrtimin e tyre. Hetuesia ka ndjekur urdhrat e zyrës së prokurorit publik dhe ka kërkuar kohështesë për analizimin e dëshmive të reja. Shqyrtimi i rastit sillet para gjykatës më 6 prill. Këtë vendim që ajë kosovaret nuk e pritën mirë, ish komandanti UÇK-s, e cilësoj si pengmarrje. Jam peng politik i atyre që po rrinë mas këtij veprimi. Pra, lufta 98-99 është filtru në gjykatën e Hagës. Luftë jetë është ka ndodhë, jam peng politikë, të gjitha ta që në pjesë e këti veprimi do t'ju vitë turpë. Duke parë pa drejtësit ndaj ti, Haradinaj me 2 mars u shprete këtë marrë një vendim. I kam liru avokatët, i kam falenderu, po, kemi krypë pjesën e ligjit, kjo tash është total pjesë politike. Lideri i partisë së dytë opozitare në Kosovë tha se për shkak të rastit të tij dhe rasteve tjera, Kosova do duhet të shqyrtonte edhe njëherë procesin e krijimit të gjykatës speciale. E për seancën e caktuar për të enjtën e 27 prillit, Haradinaj dha një intervistë për mediumet franceze. Ndjenjë e tij tha të jetë se gjykata nuk do nxitoj, por do shqyrtoj informacionin e kërkuar nga Beogradi dhe vendimi mund të merret javën e ardhshme. Haradinaj ka përsëritur se ndalimi i tij në Francë s'ka të bëjë me drejtësi, por është një përndjekje krejtësisht politike. Ndërkohë të hënën, presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani ka dekretuar liderin e AK-s Ramush Haradinaj dhe bashkëshorten e tij Anita Muçaj me shtetësinë shqiptare. E mediat sërbe kanë filluar të shkruajnë për friken që në shtetësia e Shqipërisë mund të ndikojnë në vendimin e gjykatës franceze për Haradinajn, duke shkruar se ai nuk mund të dërgohet në Shqipëri, vetëm pse të hënën ka marrë pasaport të këtij shteti. Sidoqoftë, para Beogradit, Haradinaj ne pati sjell para drejtësisë gjykata ndërkombëtare për krime lufte në ish Jugosllavi, me sedin në Hagë. Në mars të 2005-s, Haradinaj u vet dorëzua në tribunalin e Hagës. Në qershor të po të njëjtit vit, me kërkesë të mbrojtjes së tij, Haradinaj lirohet me kusht që fillimin e gjykimit ta pres në Prishtinë, pranë familjes së tij. Në shkurt të 2007-s, ish kryeministri i Kosovës u kthye përsëri në Hagë, ku edhe filloi gjykimin ndaj tij. Pas më shumë se një vit gjykim, ish generali i kthyer në politikan u lirua, pasi që gjykata e shpalli të pafajshëm në mungesë të provave bindëse që ai ka kryer krime kundër njerëzimit dhe ka shkelur ligjet e luftës. The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment. Por puna e Haradinajt me drejtësinë ndërkombëtare nuk përfundoi këtu. Në 2011-ën, ai u dështë të udhëtoi përsëri për në Hagë në gjykimin e tij të dytë. Një vit më vonë, ai u shpall përsëri i pafajshëm, duke u liruar nga të gjitha akuzat që ishin ngritur ndaj tij. Të lashet për Haradinajn me forcat e rendit në disa shtetet e Evropës nuk morën fund me kaq. Ai, si pasojë fletaresit të lëshuar nga Serbia, i cili vazhdon të jetë në listat e Interpolit, pati probleme me policinë në disa vende të BE-s. Ish shefi UÇK-s në Tugajin u arrestua në vitin 2015 në Ljubljanë të Slovenisë. Pavarësisht se në dy gjykime ndërkombëtare, ai doli pafajshëm, u lirua përfundimisht me 19 qershor të vitit 2015.
Post Haradinajt, si pasoj e fletaresteve të Sërbis, ishin ndaluar edhe dy ish kryeministra të Kosovës. I pari ishte Agim Qeku në vitin 2009 në Bulgari, ndërsa presidenti aktual Hashim Thaqi ishte ndaluar më 2013 në Hungari.